U përmend emri i saj në dosjen e Epstein, reagon Atifete Jahjaga. Ish-presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga ka reaguar pas përmendjes së emrit të saj në raportimet që lidhen me dokumentet e publikuara nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë për rastin e Jeffrey Epstein. Përmes një postimi në Facebook, Jahjaga ka muar kategorikisht çdo lidhje me këtë dosje, duke i cilësuar raportimet mediatike si tërësisht të pabaza dhe të pavërteta. Ndërkaq që ajo ka theksuar se gjatë gjithë mandatit të saj si presidente e Kosovës nuk ka pasur asnjëherë njohje, takim apo çfarë do kontakti me Epstein. E sipas saj, përmendja e emrit vjen vetëm nga një korrespondencë elektronike e palëve të treta, e cila nuk dëshmon asnjë lidhje personale apo institucionale. Jahjaga ka sqaruar se emri i saj nuk figuron në asnjë dokument zyrtar të publikuar dhe se çdo raportim ndryshe përbën insinuatë dhe mashtrim të opinionit. Ajo ndërkaq ka kërkuar që ky sqarim të publikohet nga të gjitha mediat që kanë lakuar emrin e saj.